Kate Moss është modelja e njohur të cilën ajo po e pikturon. E versioni i modeles këtë herë vjen nga artistja 20-vjeçare Medina Syla. Syla rrëfen se talentin e ka zbuluar qysh në shkollë fillore, aty ku orën e artit e priste me padurim. Fillimisht ka fillu si çdo fëmijë pe i klasës parë, kur e kom kap një laps me dorë, edhe kom fillu me shfaq artin tema, mo momenti që kom vrejt mas shumë, që kom talent edhe di, kuptoj konceptin, ka qenë ditën klasë. Kom pas hale-hale ende i ruje dhe dy vizatime që i kom realizu gjatë asaj kohë edhe kur ja kom tregu arsimtarit në atë moment është që ditë edhe në ku ke qenë që këto ditë të kom pa, këto vjetë sa kena kun bashkë. Asë njerë nuk ta kom pa talentin, amo ka ndodhë që atë moment që ma ka ka pashtët edhe kom fillu për që ato që të marrë me intensitet edhe me lasu gjithë ta. Krahas Kate Moss, Marilyn Monroe është ndër punimet më të preferuara të artistes, me të cilën ajo krenohet. Vizatimi po, ndoshta Marilyn Monroe që e kom prapa me e. Edhe që ajo është më shumë e kapi din tem edhe stilin tem që farë i realizoj pikturat. Dhe më thonë, ndoshta me që ato e kisha simbolizuar të tem është. Se cili artist karakterizohet nga mënyra e paraqitjes së punimeve. 20-vjeçaria thot se ndonë se pëlqen të eksperimentoj, në pikturat e saj gjithmonë dallohet motivi fuqizimit të femrës, duke filluar që nga ngjyrat e ndezura. Nuk isha dasht mu caktu një stil vetëm, kam qef gjithat mi provu edhe me këqyrte ku kam aftësi me mri, a më ndoshta që vrehet një element e onë është i stilit fafizm, edhe në gjyrat në anë qerta shumë i pëlqaj dhe më thonë, më nona qatë element gjithmonë me fut në qëfar do pikture. Koncepti femrës gjithmonë me ndoj që kam u dash për synit publikot edhe gjithmonë u dash në pikturat matë famshme me mbote e kisi subjekt femrën. E kur jemi tek teknikat, ajo i ka llojet e ngjyrave me të cilat ndihet më e lehtëshme për të eksperimentuar, e me të cilat e ka punuar edhe Mona Lizën, por në një version më ndryshe nga originali. Ma shpesh punoj me ngjyrat vajit, ama edhe me akrilit jam të mundu me i përdo ma shumë edhe në këtë pikturën brapa, jam të ndasht me fut edhe ato në artin tem. Përveç artiste, ajo është edhe studente e gazetarisë, e kjo e fundit si pas Ylës po i ndihmon shumë edhe në artë. Është elementi që përmes gazetarisë mund na me po plot, që atë kumë po ndo është akor. Lexoj të plot artikoj, ashtë që shë dhe mjep ideja, mjep një huri për stilit, metoda që latë mund na mi zbatu për me kriju diçka të matë bukur sësa që e bëj. Pikturimi e relakson, mirë po nga kjo, Syla ka edhe përfitime financiare, me qenë se puna e saj po vlerësohet edhe nga dhuruesit e tjerë të artit. Ajo bën piktura të personalizuara nga të cilat si pasaj më të kërkuarat janë portretet. Kove të fundit, kom punu ma shumë portrete personave që mi kanë dërgu dhe më thonë që ato kërkohen ma shumë. Edhe pse fotoja ekziston, apet, artin nga është diçka që e bën ma të veçanë, dhe më thonë që ajo elementi që është i vizatum, është i përkushtum ko, ka vlerë ma të madhe, besoj që ajo edhe përmes dashurisë e bën ma të vlefshme të publiku. Qetësimin që Syla e merr nga piktura do të dëshiron të ta përjetonin të gjithë. Andaj, ajo inkurajon të gjithë ata që kanë pak dëshirë brenda vetës ta zhvillojnë atë. Po, gjithmonë është mirë që ndësha një komi a kushtu pak me që të su mendjen edhe pej telefonave që me kushtu diçka me realizu diçka që të dënë. Do shtë edhe pse nuk është përfundimi që shke dashti, ja vlenë besoj që veç me provu edhe me pasë që fanë geni e mënët me marë.
gjithmonë kam e pas, ndoshta edhe ata që se shfaqin. Edhe unë kam qenë ashtu loja, ama i kisha dashi krejt me pas atë kujtësim që me i paraqit pikturat e veta dhe gjithmonë me luftu për ata që e dojnë ashtu ma shumë. Njëzet vjeqarja shetë të ndritur të ardhmen e saj e të lidhur me pasionin më të madh, artin. Hapja një ekspozite me motive femërore është qëllimi i saj, për të cilin ajo më tonë se nuk do të ndalet së punuari. Shikues të nderuar, për më shumë video si kjo, regjistrohuni në kanalin Sot në YouTube. Diçka e jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Qushkën. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro.